personazhin në VM nuk është as doja i Bruce Lee's, nuk e ka as aq Van Damme-in e as bab Jackie Chan-in. Ky është një djalë i rëndom nga qyteti i Prishtinës, por ajo që e veçon nga të tjerët është talenti i tij. Është artist i arteve marciale, që nga mosha dhe vjeçare ka filluar të praktikoj karaten. Pas karates, ai filloi të merret me një sport tjetër, taekwondo, free running dhe parkour trekking. Një ditë e zakonshme e tij fillon me ushtrime në palestër. Dita e zakonshme për mua është pas pori startoj me ushtrime bodybuilding fitness me trenerin tim. Mbas andaj aty i kryj ushtrime të force, forcimin, bar, gjyks, kom, qof, të na i ushtrujmë aty, një që me konë ma të pregadit për që na u dënë për free running, parkour, film, kate. We the poisonous boys in the hood, boys to deploy and destroy. Alien barbarians raging on roids. We the 89 Raiders, Bo Jackson and Uranus. The eighth wonder, space hunter, godless and atheist. Decepticon cannibals eating metal and chemicals. A robotic vampire fang sinking into wires. Talenti i tij i veçantë dhe aftësitë në artet marciale kanë shtyrë shumë artistë të tjerë ta marrin në projektet e tyre. Në fakt kam marrë pjesë në 5 spote, të dy budyshi kalzëm ku bëtë dhem, Elvona Gjata, një spot e kam marrë pjesë me raperat Zvicrës, Frances, një kam përgjim në shtëtë, me nogën dhe sekuensa shkurta, edhe tash i fundit 2011 me fugën. Po si është e vetër me Hedini, si artist apo si sportist? Edhe artist i arte o marciale, po edhe sportist. Në kështë edhe mirë me sport, po edhe sportin që e bëjnë e shuze edhe për me qenë artist i arte o marciale. Kështu që e praktikojnë në dyja, edhe sport, edhe në film, edhe në gjyrim, edhe në tonalë. We the poisonous boys in the hood, boys to deploy and destroy. Alien barbarians raging on roids. We the 89 Raiders, Bo Jackson and Uranus. The eighth wonder, space hunter, godless and atheist. Decepticon cannibals eating metal and chemicals. A robotic vampire. Një aktivitet i tim nuk i lehon është as rrezikshët dhe vështirësit. Shpesh na ndodh më lëndu lëndimet leta, po ato janë për neve shumë galuse. Lëndimet rona i këmë pos në fakt në katra. E kom zjerë kamerën në fakt pe venit të zogo këtë, edhe dy kom pos dy lëndime në qaf dimrit, edhe një kom pos me një film legenda ato jem lëndu e artistin fjallë nuk ka desh me mësil kështë dhe me mëgju, po më ka gju shumë qas dhët edhe më ka lëndu këtë në midis, po mos ato s'kom pos problem. Një artist i tillë, a mund të mbijetoj me talentin që posedon? Nuk kem përkroje as pi shtetit, as pi kërkoj për momentin. Nuk kem vetë, me mjetë vetë anake. Sa ju ofrën, Prishtina hapësir këtyre artistve ta ushtrojnë talentin e tyre. Po, në fakt, ma shumë që këna bo free running edhe parkour, këna bo në Prishtin, për shak se të tërkon, në fakt, s'këna qemë, këtë kome, në park të qytetit, ma shumë t'i bojmë, pësheshi, zahir pa e zite atë, edhe do vena në Dardani, në Bregdilit, këtë mujna me praktiku këtë orte, këtë, në fakt, free running edhe parkour, këtë i praktikojmë. A tek vandër në sene, ma shumë në ushtrime edhe kur kem nëjë gjerim, nëjë film apo nëjë video spot.
artët luftarake janë sistemet e kodifikuara për praktikat dhe traditat e trajnimit luftarak. Artët luftarake mund të praktikohen për arsye të ndryshme, për mundjen fizike të personave të tjerë dhe për të mbrojtur veten nga të tjerët, apo për kërcënim fizik. Artët marciale janë të lidhura me besime të tilla, si hinduizëm, budizëm, taoizëm ose shinto. Shumë arte janë praktikuar edhe si aktivitete sportive.